Ndërsa kryeministri japonez Shinzo Abe darkonte me presidentin amerikan Trump në Florida, bëriti lajmi se Korea e Veriut kishte kryer një test të ri raketor. Një raketë lëshuar nga një bazë ajrore pasi përshkoi 500 kilometra ra pranëdetit të Japonisë. Bëhet fjalë për një raketë balistike me rreze të mesme veprimi, që shënon edhe testin e parë të Penjanit që pas ardhjes në pushtet të Trump. Zyrtarët japonez thanë se raketa nuk arriti në ujrat e tyre. Shumë analistë shohin këtë si një mesazh drejtuar Abes, që të mendohet dy herë përpara se të bëhet shumë i afërt me Trump, por edhe ndaj administratës amerikane. Por Trump e ka siguruar kryeministrin japonez për mbështetjen për Japoninë. I just want everybody to understand. Dua që të gjithë ta dinë dhe ta kuptojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për krah Japonisë, aliati tonë të madh, 100%. Kryeministri japonez u shpreh se lëshimi i raketës ishte veprimi patolerueshëm, ndërsa Korea e Jugut e dënoi këtë akt, duke theksuar se provokimet e fqinjit të saj kanë qenë të përsëritura. Sipas zyrtarëve amerikan, raketa nuk përbën kërcënim për SBA-t. Korea e Veriut nuk ka bërë komente. Vitin e kaluar, Penjani ka kryer disa teste bërthamore që kanë sjellë shqetësim në rajon. Tashmë Washingtoni, por edhe Tokyo dhe Seuli, po shqyrtojnë mundësitë për t'u kundërpërgjigjur.